këngë. Atëre, të dashur miqë, do të jemi në, në një, si thonë, në një pjesë artistike të kombit tonë. Është pikërisht Pajtesa, nuk e o thash parë emrin. Pajtesa Bisha është artiste, është këngëtare, është shkrimtare. Kur them artiste, i ka të gjitha këto element, po pjesa që është më e rëndësishme është përkushtimi që ajo i ka dhënë këngës, muzikës, dhe ka për të promovuar sot një nga këngët e saj që ndoshta jo vetëm merë për sipër të thotë mesajet më dha, por edhe të vend në pozita, të vend në pozita, si thonë, sociale, bashkëdhetare, shumë patriotike, dhe pikërisht në këtë gjenden edhe disa, si thonë, ide të sajat që i ka shprehur në librat e saj për fëmijë, por gradualisht i ka rritur dhe i ka dhënë dimensionin e atë dheut. Pajtes, të falenderoj që e në misionin ura. Të falenderoj nga zemra. Kur vjen një këngëtare, kur vjen një artiste, të gjithë themi çfarë do sjellë, çfarë do ketë si prioritet ajo. Unë shoh flamurin. Duke parë tek veshja, fillon prioriteti është i qartë për paktën për spektatorin dhe për ne. Më thuaj, pse kaq patriotizëm në interpretimin tuaj? E vërteta është, shqiptari është populli më i vuajtur kudo në botë. Jam rritur duke lexuar në historinë, edhe kam thënë sa e dhimbshme që ende sot shqiptarët vuajnë dhe ende janë të përbuzur, të papërfaqësuar. Dhe ndoqa dhe intervista në lidhje që bët, mendoj që ka një zgjidhje për shqiptarët. Duhet patjetër një akt juridik që shqiptarët të përfaqësohen denjësisht ligjërisht. U bën mbi 30 vite sa që flasim bashkimi shqiptar, bashkim kombëtar. Po kush do t'i bashkoj? Përveç se një akt juridik të një ligj që ata i përfaqëson. Pra duhet së bashku të bashkohemi dhe në parlament shqiptar të kërkohen 20 vende që diaspora shqiptare të ketë deputetët e vet në kuvend. Që t'i përfaqësoj jemi për çdo çështje në ide të ligjore, mendoj. Ligjore, por të cilat duhet nuk jam mohon kushtetuta. Po duan ca elementa administrativ që patjetër ju doni të thoni të përfaqësohen. Është vetëm ja forcë dhe zgjidhja, sepse kemi vite dhe sheku që flasim, shqiptarët do bëhen bashkë të bëhen. Do bëhen bashkësi dhe kush do t'i bëj bashkë. Patjetër ne nevojitet patjetër një kushtetut që diaspora shqiptare të përfaqësohen me ligje të shkruara me nene dhe në sikur ka në Parlamentin Evropian që pakicat etnike janë pjesë sikur Kosova, marë shembull Zvicra, pakicat etnike kanë antarët e vetë në parlament që i përfaqësojnë. Diaspora shqiptare mendoj që ka jashtëzakonisht probleme, është e përbuzur, e pa dëgjuar, zëri i tyre nuk dëgjohet askund. Pavarësisht se flasin nëpër media, por duhet akti normativ ligjor për t'i bashkuar dhe për të qenë bashkë. Prandaj ju them shqiptar, mos hiqni dorë nga e drejta juaj. Unë jam studente e diplomacisë dhe për drejtat evropiane, unë i lexoj dhe them që është e drejta juaj kushtetuese, kërkoni të drejtën tuaj, protesta është një drejt kushtetuese dhe drejt ligjore. Askush nuk e mohon të drejtën për të protestuar i lirë. Kudo ju jeni, ju e keni atë forcë zërit, vetëm mos keni frikë dhe mos heshti. Unë nuk do të lejoj më të vazhdosh me sistemin juridik. Në kushtetut shkruhet, dhe kushtetut është shumë e bukur, që po të zbatoj, do kishin parajse në tokë, dhe po të respektoshin të drejtat europiane, drejtave të njerëzit. Sepse në nenin 1, 2, 3 dhe 4 shkruhet që secili ka të drejtë jetojë në vendin e vet i lirë i sigurt, pa u sonuar e drejta jeta, pa u kërcënuar. Dhe secili ka drejt të martohet, të krijojë familje, të jetojë, të shpërngulet, të udhëtojë në cilin do shtet që dëshiron. Dhe shteti ka të drejtë që ta mbrojë këtë person, kudo që ai jeton. Përkundazë shikojmë në Shqipëri që ligjvendësit tan nuk i zbatojnë ato që i vendosin ligjet, i shkelin dhe për popullin tjetër të gjë kërkojnë që të respektojnë këto ligje. Prandaj po them që akti juridik është me patjetër për diasporën që të mbështeten. Duhet patjetër 20 vende të jenë në Parlamentin shqiptar që ta përfaqësojnë diasporën shqiptare kudo ku janë. Mendon se për 20 vende janë arritshme të mundur që të ndikojnë për nga të gjitha shtetet duhet të ketë nga një përfaqësi, ose mund të ketë dy shtetet përfaqësohen nga një person. Sikur e ka edhe Kosova, që ka pakicat etnike të Serbisë, ato janë në kuvendin e parlamentit të Kosovës. Po janë dhe pjesë e qeverisjes edhe. Po janë pjesarë, ngrenë zënë e tyre për çdo shqetësim që ka diaspora. Kështu që unë kam dëgjuar jashtëzakonisht probleme, gjithashtu për çështjen e Greqisë, shumë e pafalshme dhe e padrejtë,
që komuniteti shqiptar në Greqi është jashtëzakonisht i madh. Është në Greqi, është në Itali, është në Turqi. Dhe mendoj që qeveria greke duhet i mbështesë sepse janë këto taksa pagues. Shqiptarë që jetojnë atje duhet i hapi rrugët dhe t'i krijojë përparësi dhe t'i japi mundësi që secili të jetojë, punojë, sepse i jep shumë kontribut vendit, shtetit grek. Mendoj që ka më shumë shqiptar në Greqi sesa grek vet. Mendoj. E kam këtë bindje. Nuk kalojmë deri në topa masa. Dhe kalojmë në politikë. Qartë. Jo, nuk është politik. Më vjen zemra kur dëgjoj që vetëm shqiptarët ankohen sepse të vetë kanë udhëtuar dhe janë vërtet të përbuzur. Është katastrofë. E vuan. Duhet ligji të zbatohet. Mos më përlot tani sepse do prishet grimi. Vërtet marr me emocion, me emocion. Sa i mendoj. Në fakt është e dhimbshme. Për të kaluar tek dimensioni që ju i jepni pathosit tuaj patriotik, e keni futur në muzikë, e keni futur në këtë edukim, sepse kur shoh te tisërimat një libër për fëmijë, me të drejtën unë i hyjta ata njerëz që librat për fëmijë i vlerësoj aq shumë sa që një bibliotekë e tërë me romane ndoshta nuk do më zëvëtonte me një libër për fëmijë për të ndikuar në edukimin, në formimin e atij brezit, cilin kur them është do jetë ardhmja, nuk them ne gjë të madhe sepse kjo është, por kur them që e ardhmja do edukim, ndjen një detyrim cilin nuk ja kemi bërë. Është shumë e drejtë. Thënë një dietari të madh dhe në Bibël shkruhet që pririn fëmijët që të vegjën në lexim, në rrugën e dijes, dhe ata nga ata nuk do të zhgënjehesh kurrë, jeta e tyre do të jetë e sigurt. Sepse është shumë e rëndësishme që njerëzit të lexojnë, sa më shumë dije të pasurohet dhe të shtohen dijet e çdo personi, krijon një bagazh të gjerë dhe nëse kur ti jesh në jetë, nuk je i paditur ndaj vështirësive dhe që të mund të vinë në jetë. Gjithmonë do të gjendet një zgjidhje. Unë kam qenë personi që gjithë adoleshencën dhe një pjesë të kohës të jetës time kam lexuar, kam studiuar. Aktualisht kam marrë dhe master për diplomaci dhe më dashur të studioj jashtëzakonisht shumë. E mendoj që kohë pas kohë është shumë e domosdoshme që njerëzit të lexojnë. Nuk duhet të prirehemi gjithmonë nga interneti, nga media, sepse të dëmtojnë edhe... Pra, je akoma tek printi. Po duhet të libri, tek libri. Sepse të jep durim, të jep dije dhe të hap shumë horizont dhe bagazh. Jashtëzakonisht të shton dëshirë. Bashkëdhetarët tanë në përbot, kanë hapur shkolla shqipe. Dhe aty fëmijët mësojnë shqipen dhe këto libra i mungojnë. Këto janë libra në fakt që edhe Angela i ka bërë me skicime, me figura në bazë të fabulave që kanë krijuar. Por këto libra kanë përshtypjen do ja mësojnë shqipen më shpejt. Do të jenë më afër atë dheut edhe me fabulat shqiptare edhe me idetë që i japin librat për fëmijë, ose janë më të prekshme dhe më të thithshme nga ato. Nëse kërkohen libra... Po, mund të më kontaktoni. Mund të kontaktoni. Mua më kanë vetur dhe 120 copë, por mund të marrësh ato dhe unë mund të i ribotoj, s'është problem. Qartë. Ideja e thirrjes të pajtesës sot, në fakt me të ndrejtë më bërë përshtypje emri, pajtesa, dhe kur e pash këtë sinonim të emrit e pash dhe në këngë, thash, jo më kotja kanë vënë, dhe emri jep diçka. Pache, bashkim personesh, që zien ose kanë dhe imë mësmarveshë në i konflikt. Qartë, atëre, unë do desha që të ndjekim një nga vitet tuaja të këngës, pastaj të këthejmi në studio për ta diskutuar dhe për ta vlerësuar realisht atë që ju keni bërë ose ju i ofroni publikut të bashkëdhetarëve nga studioja e emisionit tuaj. Faleminderit. Ndjekim videon dhe kthehemi në studio sërish. Shqipëri o vëndi
E pam gjithë Shqipërinë. E pam të madhe dhe një muzikë sa balladë, aq këngë patriotike, por keni dashur të futni njëkohësisht gjithë historinë ta bashkoni. Këngë mision. Është edhe një kjo është ndërpres. Jo. Është edhe një bashkim lahuta, çiftelia që përfaqësojnë edhe klarineta jug veri. Pjesa e Kosovës, veglat instrumentale, që nuk dua të bëj, si thua, politik, që na marrin instrumentat, thonë jo lahuta është e imja, jo. Por që shqiptarët janë të hershëm në tokën e tyre, kështu që kanë edhe traditat e tyre, kanë vlerat e tyre. Të huaj që kanë marrë nga traditat e vlerat tona, të gjithë e kuptojmë kudo që udhtojmë, themi ja kjo është shqiptare, sepse askush nuk e shpi ku gjën. Që në kohën e të parëve dhe ilirëve vazhdojnë dhe kanë qenë janë dhe do vazhdojnë të jenë. Gjëra tona kuptohen. E pash këngën pak balladë. Më tepër nuk ishte te entuziazmi këngë, se sa ishte tek misioni. Te vargëzimi. Të vargëzimi, po, dhe pjesa e sjelljes edhe historisë në 3 minutë, 4 minutë, ta sjelljes nga Iliria deri në të sotmen. E shef një mision i ke kaluar për masat e vetes? Ka dëshpërim, ka besim, që të gjithë të bashkuar, dhe shqiptarë besoj që duhet tjenë të bashkuar, të mblidhen me anë të lobingjeve, në shtete kudo që janë, të jenë të gjithë të bashku. Unë besoj në bashkimin e shqiptarëve. Madje, mendoj, në 1912 në ndanë duke pirë qaj dhe duke ngrën kek me stika edhe me bajame, edhe morën në vendime kaq të rëndësishme për të ndarë si plaçë klukë teritore tona. Dhe ato kanë faje dhe publikisht shtetet e më të fuqishme që në ndanë dhe morën këtë vendime, kanë një këmë pishman, sepse dikush që ka dhe një jetën për liri ka dhe një gjakun, ka shprehur një pengë, një malkim, ka shprehur një dëshirë, ja ka lënë fëmijëve të vetë, që ka shumë heronjë tanë që kanë dhënë jetën për këtë vend, për Shqipërinë, për territor, dhe ka shumë që janë të përmalluar. Madje unë kam dëgjuar histori në Kosovë që shumë në kohën Shqipëria ka qenë izoluar totalisht kohën e regjimit, shumë etër vdisin duke lënë fëmijëve të vetë që kur do të hapet Shqipëria puthen i tokën e emrin tim. Kanë shumë që kanë vdekur të përmalluar dhe e duan aq shumë Shqipërinë. Unë jam domë magnitur, kam dëgjuar shumë histori dhe jam tepër të dhimbshme, domun kuptoj. Dhe populli shqiptar pra ne po them ka një histori jashtëzakonisht prekës. Dhe në këtë këngë ka vajtim, ka dëshpërim dhe ne duhet jemi të gjithë të fortë bashkëse ne forcën e kemi nga brenda nesh, e kemi në gjak forcën. Kemi një inteligjencën, mirësinë, ne falim armikun, e përqafojmë kur e shikojmë që është i rrezikshëm, e largojmë me buzëqeshje, por jo të jemi arrogant. Duhet kështu. Nuk jemi shumë mikpritës, si gjithë e thonë, që shqiptarët janë mikpritës, janë të ngrohtë, të dashur, kemi shumë veti, që i kemi në gjak, nuk është se duhet të shtiremi ne ashtu, ne jemi ashtu, në gjakun tonë, e trashëgojmë mirësinë. Më shoh që në këngët tuaja, për të marrë, për të thirrur në një koncert, duhet të jetë koncert patriotik, sepse si që patë, më përpara thonë, në qofse ka një koncert, ne mblidhemi të gjithë, se duam të gëzojmë. Ju keni vaj patriotik, sigurisht. Që t'jep forës. Bashkon shqiptarë, një thirrje që shqiptarë të jenë të bashkuar, mos jenë të përqarë kudo që janë. Dhe ne duhet jemi bashkë, nuk duhet jemi më të përqarë. Kjo është thirrja ime dhe unë besoj, dëshiroj, madje kam si pengun dhe ëndrën tim më të madhe të jem në Parlamentin Evropian. Duke qenë se po e kryej masterin, unë me besoj që një ditë do shkoj atje dhe do mbaj një fjalim në Shqip, jo në anglisht, por që gjithë pjesëmarrësit e shteteve që janë deputet aty, ta dëgjojnë. Edhe të them, ju na për qatë, ju na lejoni të bashkëmi dhe të mësimi, të jemi në të drejtën tonë, në tokën tonë. Sepse të gjithë e dinin që Shqipëria është baza, ku gjithë kulturat e botës janë zhvilluar. Ka vlera, ka kudo në botë, në muzet e botës, ti shikon një ikon dhe e kupton direkt që është Ilire. Shikon një përparse, apo një fustan, apo si një lek të punuar që ndisë dorë që është Ilire, ka elemente. Dhe Aleksandri i Madh që është në Shkup, sepse unë masterin e kam kryer në Shkup, po të shikosh në parzmorin që mbanë dhe mënyrën se si mbanë shtizën, është qëndrimi shtarpi Ilir. Në gjitha të kulturë, në atë ne e kemi në portret, kushdo që e shikon dhe një historin, i shikon që në këto element është skalitur kultura jonë.
i lirë, në mënyrën e qëndrimit. E kupton me, me këtë formim në moment që shkruan për fëmijët, prioriteti është shumë patriotik dhe do të thënë ndoshta vlen vetëm për diasporën apo edhe për pjesën. Mendoj për të gjithë. Fëmijët duhet të studiojnë shumë libra. Nuk duhet të jep, nuk duhet të jepen shumë dhe teknologjisë, përveç se dhe i dëmton rrezet, rrezatimi. Por sa më shumë të studiojmë, siç thash, skalit dijen, mendimin, të thellon dhe të jep shumë rrugë. Të kthelon dhe je më dembel po të rish përpara një iPad-i, një laptopi, je më dembel dhe përton dhe i do gjërat shpejt të gjitha me një shty portugishtit, i do gjitha të shfaqen. Kurse gjatë kohës që lexon dhe ti jep mundësi për të zjeruar bagazhin dhe horizontin e të menduarit dhe të ndihmon në artikulimin e të shprehurve, sikur bëjnë aktorët, sepse unë qartë, kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Në konservator kam bërë dhe aktrim. Kështu që duhet të flisë fjalë shpejt që të ndihmon të në artikulimin e fjalëve. Kështu që ka janë shumë elementë që të zhvillojnë dhe të pasurojnë tek libri tek dia. Atëre, arsyeja pse kemi ardhur është kjo këngëre që ne do shfaqim sot. Janë dy këngë të tjera. Dhe do ishte shumë e udhës. Regia, ta ndjekim këngë pasaj këthemi sërish në studio. Atëre, si që shekë, si Shqipënia etike, e ndarë në dysh Shqiponja, dhe Admir Proj shkruan, jemi vetëmi komp që kufizojmi nga vetë vetja.
shumë interesante, sepse figurativisht edhe ju e keni në telp këtë këngë, ndarjen dhe bashkimin. Një këngë me ritëm që të bën edhe të kërcesh me motive shumë patriotike, me motive etnike. Më thuaj, kujt është muzika dhe teksti? Jeniat Banushit, teksti është hartuar nga unë, por një historian që nuk ka dëshirë ta përmend emrin, ka thënë që le të jetë interesim. Po pjesërisht pjesa më e madhe është e imja. Është thjesht e rregulluar e nditur nga një historian. Në fakt, sepse është goxha goditur si mesazh. Sigurisht. Fort si këngë. Mesazhi, mesazhi fort edhe kënga, edhe kënga vet është këngë, domthonë e dëgjueshme, e këndueshme. Dhe krijon atmosferë, sepse këto lloj këngësh si duket patriotike, ne kemi një eksperiencë në këngët patriotike. Në periudhën e luftës Kosovës, Mon Gjulali me Agim Doçin kam bërë 540 këngë. Goxha vepër, pasuri kombëtare. Pasuri e madhe. Kjo është promovimi i shtetit. Dhe pikrisht në këtë moment ndoshta kemi nevojë për të tilla këngë. Do vazhdosh në këtë mënyrë? Unë do ta shikoj. Ajo që do bëj unë, do vazhdoj që të kontriboj për çështën shqiptare kudo që të jem, në mënyra artistike, sepse muzika është mënyra më e mirë për të krijuar marrëveshje, aleanca dhe për të transmetuar një mesazh. Nuk duhet të jesh në një, si thua, dialog ose të shkosh duke qenë nervoz, duke kërkuar prera të çfarë ti kërkon, por me anë të artit ti e bën të dukshme që unë po kërkoj gjën time, atë që ma kanë marrë në mënyrë të padrejtë. Unë po e kërkoj, është e drita ime, është e ime edhe nëpërket mua. Kjo është me rëndësi. Unë do desha të kaloj pak historinë e fotove të tua, së cilën regjia do i transmetoj atje, gjatë gjithë kohës... Mund t'i përshkruaj? Jo të gjitha, sepse ka... Gjëja që më bën përshtypje, ekziston një lloj krenarie tek personaliteti juaj dhe vazhdimisht kërkohet diçka më tepër në këto. Unë do desha të përshkruash këtë foton. Kjo është kopertina e librit tim të parë, kur shpirti qan dhe qesh pa fjalë. Këtu kam të përfshira shumë poezi, në bazë viteve 92, kur shumë shqiptar kanë ikur maleve, janë endur në përbalt, pa kushte, nuk ishte atëherë e lejuar që t'ikte me dokumenta të rregulla, po pjesa më e madhe kanë ikur nga deti, disa duke u mbytur nëpër. Kur shpirti qan dhe qesh pa fjalë. Kjo është titulli i kopertinës. Në fakt, libri do poezi. Nuk i ndaheni kostumeve kombëtare në këngët dhe misionet tua patriotike janë pothuajse. Lidhja e Prizrenit. Me lidhja e Prizrenit. Atëre, më thuaj pak, kostumet i keni tuat apo të marra për klipet? Po, kostumet janë të blerë, Sevdije quhet butiku që e kam marrë në Gjakov. Ka shumë vite që i kam të marra. Po thuaj 6 vite, 7 vite. Kam të blera enka si ti kem trashëgimi, ajo që do të lë unë fëmijëve të mi, do të jenë libra, do të jenë vepra të realizuara dhe këto veshje ti ken kujtim. Pasuri. Mund t'i përdor. Është pasuri, në fakt, është pasuri. Gjatë kohës që do kalojnë titrat, unë do desha të marrë një mesazh nga ju. Mesazh për krijuesit, për poetët, njëkohësisht për vëmendjen ndaj problemeve të atdheut dhe për Shqipërisë etnike. Shumë e drejtë, falenderoj për pyetjen. Së pari, unë kam piketuar se çfarë duhet të bëj dhe në këtë lidhje, në këtë rast, në këngët tigre Marbëri, ka qenë profesor Suleman Abasi që i ka lexuar dhe drejtuar bukur vargjet atë çfarë unë doja të shpreha. Ai është marrë me tekstin e këngës dhe Hysni Klinaku është marrë me kompozimin, Hysni Klinaku është marrë me kompozimin e bërës muzikës, por në këtë rast dua të falenderoj gjithashtu edhe Ilber Gimollin, që i cili ka kontribuar me anën financiare. Duke ditur që këngët kanë kosto, kjo është i këngë që unë e kam bërë me kontribute sponsor. Pa sponsor nuk bëhet? Pa sponsor. Gjithashtu kam edhe klipin në projekt e sipër, që nuk ka përfunduar, do t'jetë dhe ajo diçka gjigante, se do t'jenë plane nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Malisi dhe Shkupi. Të kjo se kënga fletë për të gjitha trevat shqiptare, do t'ketë pjesë nga të gjitha shtetet dhe ajo ka një kosto dhe më të lartë. Sigurisht. Që do t'a falenderoj gjithashtu edhe Korab Brakaj, dhe ajo është një kontribues, që do t'a kryim, besoj, klipi do t'jetë një vepër që do të mbetet, do t'jetë shumë e bukur nga kjo çfarë u transmetuar që pa. Kjo ishte shumë e bukur. Por mesazhi që un duhet jap,
duhet që njerëzit të kontribuojnë për pasurinë shpirtërore. Jo sikur ne do të jemi të përjetshëm në tokë, të rendim, të godasim, të gjuajmë njëri tjetrin dhe të rendim të çështojmë pasuritë tona, të mirat materiale. Duke ditur që ne do të shkojmë, jemi thjesht kalimtar në këtë jetë. Dhe nuk bën që ne të dyndim, të rendim të çështojmë pasuritë. Thënia e një personi që ishte i varfër, por me dije dhe me thënie shumë të çmuara, thotë që njerëzit në jetë nuk e di thotë pse rendin pas kotësisë. Sikur era. Rendin gjatë rinisë të tyre pa pushuar një ditë vetme, duke shtuar të ardhët dhe parat. Dhe kur arrin mosha e pleqërisë, këto parat që kanë kursyer dhe mbledhur gjatë jetës së tyre i dërgojnë ilaçe dhe kështu nuk shijojnë jetën e tyre. Punojnë sikur janë të përjetshëm në tokë. Prandaj mesazhi im është: keni pasurinë e shpirtit sepse ajo është një pasuri që nuk e bren as tenja as ndryshku, sepse ne nuk e dimë sa do të jetojmë, sa kohë do të jemi në jetë. Mund të kemi nesër, mund të kemi pasnesër mbas një javë, mbas një muaj. Pasuritë tona ku do të shkojnë që ne kontribuojmë aq shumë, mbetemi armiq me të tjerët, duke zaptuar toka prona një gjë që s'na përket neve në mënyrë të padrejtë. Dhe nesër kur kemi shkuar në botën tjetër kemi ikur me një breng në shpirt, me një pishman dhe jo të pastër shpirtërisht, sepse dikush tjetër mund të çojë tek Zoti një ankesë, një mallkim, një dëshpërim, një drejtësi, si thuhet, një drejtë e vonuar është një drejtë e mohuar, ka shumë njerëz që është shkelur e drejta. Dhe ku e çojnë këtë ankesë? Nuk e çojnë dot të shtetit, sepse nuk e dëgjojnë, e çojnë tek Zoti, Zoti i dëgjon. Gjë në mënyrë për të. Është gjë më keqe kur dënon Zoti. Është gjë më keqe, prandaj pasuria shpirtërore mendojnë është e përjetshme. Dhe këtu duhet të prira që njerëzit duhet të jenë me këmbë në tokë. Gjithçka është kalimtare. Nuk duhet që të jemi armik me njëri tjetrin për pasuritë, për pasur të mira materiale, që duhet t'i arrim vetë në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë të duhur, pa cënuar interesin e të tjerëve. Atëre, e zgjata pak mesazhin. Jo, nuk jo, mesazhin më pëlqeu dhe të paktën në pjesën e mesazhit njeriu që faq veten, dhe do që njerëzit të jenë të tillë. Unë do të falenderoja që erdhën në emisionin Ura për të promovuar vërtet këngën e bukur dhe me subjekt dhe me një mesazh shumë të madh. Bashkëdhëtarët e kanë ndjekur, e kanë parë, do ju kontaktojnë, do e ndjekin edhe në YouTube edhe në Facebook në gjatë emisionit. Ajo që do të kërkoja që të vazhdoje po kështu dhe do ishte shumë e rëndësishme pjesa e patriotizmit të pandar. Pra ajo shqiponja që ju keni në veshje do ishte e mirë, ishte e bashkuar. Do ishte fat. Do ju falenderoj dhe ju që na ndoqët. Dhe e pam pajtesën jo vetëm si pjesë e studios dhe bashkëpisedimit dhe ideve të qarta të saj, por edhe të pjesë e artit, pjesë e muzikës, pjesë e shkrimit dhe e librit. Pra, duke juruar natën e mirë, falenderoj dhe pajtesën që ishen e mësërë. Falenderoj dhe unë i përshëndes gjithë të gjusit dhe shikuesit tuaj, kudo ku ndodhen, gjithë shqiptarët. Faleminderit. Paqja Zotit qofë mbi ju të gjithë. Faleminderit. Dashur miq, natën e mirë dhe do të takojmë sërish nesër.